surprising. These two teams actually faced off in the opening game at the Challenger stage at the Antwerp Major, so familiar with each other in this sort of an environment as well. And listen, we didn't really hear much from Bad News Eagles since that point on, right? Banks jump on that bandwagon, right? They tried to find a sponsor, didn't really pan out. They didn't sign for any organization, decided to like run their own org, right? And they're in that position where obviously not a partner team. They have to try and qualify for a bunch of these events. But as I said, they're on an 8-match win streak now, beating the likes of Sprout, Endpoint, Sinners, Falcons. Like this is the level of teams that they're going to competing against for a spot in Rio, right? So that's a good sign for them, as already mentioned, finding their form in the most opportune time. Yeah, absolutely. And they are part of that list of teams for whom this could actually be life-changing. What is happening here, the road to Rio could actually be career-defining, right? You have a bunch of names, I don't know, the G2s, the Faces of the World, the Clown9. They should just make it on skate, as I said in that brilliant video that we saw at the beginning of the day. I love That's not the case for BNE, right? It's not the case. It almost feels like the major starts today. It is now time to win for them. Not in a week, not in a month, now. And I love the fact that Dust 2 is the map. That was the map they played, you know, last time around at the Antwerp Major. It was 16-14 for Bad News Eagles, right? And both of these teams very explosive, you know, a lot of firepower, a lot of, you know, willingness to take fights, aim duels, right? So Trace, I think we're on for a banger to kick off Road to Rio Group number 1. Absolutely. Whoa, my goodness. Slow down, Cardi. Anyway, back up, Terry. We're going to be jumping into the game. It's time to go. Yay, boys. All right, I'm ready. I'm ready to get into this one. It sounds like a whole new deal, this RMR. We're all refreshed. We're ready to go. And yes, we've got Bad News Eagles, which is not a Jason spinoff, and Eternal Fire coming at you right now. Yeah, that's fair. They've kind of taken my shtick, you know. That's I need to get some royalties from that one. Look at these two guys. They're looking intense. Yeah, the path to get into the Rio Major to meet everyone in Brazil. This is going to be the first match of the RMRs. Obviously, also through this, we have a very... Rogers ska është live. Bad News Eagles, Eternal Fire, loja e parë në RMR. Shpresoj për një fitore. Më falni për ekipën tonë. Edhe pse jemi në mapin e preferuar të ekipës nga Turqia këtu, Eternal Fire. Apo peshës më të mirë në Turqi me lojtarin kryesor apo starin e ekipës Xantares. Peshoj pra 4 lojtar të Eternal Fire tashmë kanë dalë në lëng, kurse djemt në pritje për ta nga Shorti këtu me Senerit, Jax dhe Flatron. Po ashtu edhe një lark e kemi aty lojtarin Voxic në T-spawn. Ku ndoshta në pritje për të tjenë Sinopsi dhe Rigoni vazhdoj me këtë aksion të shpejt. Eternal Fire kanë arritë të futën e side. Setup aty në Gandalf nga Flatron, Seneri i marrë në eliminim të 2 lojtarëve këtu i kanë me një trade. Vazhdojnë Eternal Fire një tentim për platim të bombës, eliminot pas aty Sinopsin në Xantares. Major në Sinopsin. Jax shumë bukur me këtë lojt, deri më tani double kill Rigon aty në 2 luftim me Majer. Jax në triple kill dhe pika pare Bad News Eagles. Vjen edhe pika pare BNS. Çfarë loje nga Jax në këtë round? Ishim 5 me 3 në atë situatë. Boneja peshojmë edhe njëre replay në lojtarit i marrë këtu me double kill të shpejt. Por ky boost i Rigonit që nuk arriti ta ketë atë kill shumë shpejt, por që Genzi i vëmendshëm deri në fund e plotësoi roundin në triple kill. Vazhdoj me roundin e dytë. Full buy ekipa kundërshtare Eternal Fire. Voxic 5 dhe i marrë aty në top mid apo pran longot. Xantares i vetëm në double doors në midit apo tani në Xbox. Dhe lojtari Meyer që po i afrohet aty në lower. Shojmë Jax përsëri, kamera fokus të Genzi këtu i cili po shëndron në mid. Dhe pra ti po gjendet edhe Rigoni.
underage people to knock on their door. Sinopsin peshojmë në B-side. Por që ekipa kundërshtare tashmë po afrohen në short apo catwalk. E ka një info Voxic Porigoni këtu. Një super nade aty nga GX. Vazhdojmë me këtë execute Eternal Fire për sëri flatro me nade tjetër. Një damage i mirë, saj përket ekipa son në Eternal Fire vazhdon këto execute, nuk ndalin aty ekipa nga Turqia. Flatro i vetëm në ramp, flatro me një kill në Majer, vazhdon flatro me një repick, Zaltares me një WhatsApp gën në trade bar 5 dhe GX aty në Zaltares, Voxic tashmë i vetëm në short kurse në anën tjetër i marr në long. 15 sekunda nuk ka dhe shumë kohë këtu. Eternal Fire vazhdon këtë luftim. GX deri më tani në 5 kill aty. Voxic në kërkim të kokës së djemve, Sinopsi shumë afër ti. A do të kemi Najfar Kinji apo jo? Jo. Nuk jena gati për Kinja. Ende nga Sinopsi vjen pika e dytë këtu për Bad News Eagles. Një loj shumë e bukur deri më tani nga ana e ekipës son. Shaza në super form. Super hype i djeve. Vazhdojmë me roundin e 3 shikues të nderuar. Jemi në half buy nga ekipa kundërshtare, por peshojmë që lojtari Voxic apo main AVP-ja Eternal Fire tashmë në $0. Eliminohet shumë shpejt edhe Zaltares nga GX me një push në lor. Në anën tjetër dyshja flatron i gën në ndim për të që tani më e kanë edhe info për top mate aty. Flatron Voxic. Vjen edhe Majer këtu që eliminon flatron, GX vonohet për këtë trade, por në fund e arrin atë. Vazhdoj me këtë aksion, i marrë e ka info për Gencin. Gencion apo GX nuk ndale deri më tani në 8 killa. Pika e tretë për Bad News Eagles. Ndoshta kemi një problem aty technical. Pauzë shumë shpejt për Sinopsin. Shohim çka do t'jetë ai komunikim mes referit dhe Sinopsit. Anën tjetër peshojmë edhe ekipën kundërshtare Majer 5 kjo dyshe që erdhen transfer i ri nga line-up i vjetër. We can kind of walk you through the schedule for the day. Here on the main stream, we've got obviously Bad News Eagles, Eternal Fire facing off right now. At 12:15 scheduled time to start is going to be G2 taking on... Edhe në kualifikimet e kaluara, BN-ja ishte ajo e cila arriti të fitoj pikërisht në DAS 2 kundër Eternal Fire. Ky map, best map nga ekipa kundërshtare, por që shpresojmë të ndodhe njëjta gjë sikurse herën e kaluar. Edhe sot ta gjejmë një fitore këtu Bad News Eagles. Të gatshëm djemt aty peshojmë. Rigon Syrops GX. Flatro dhe Seneri. Vazhdojmë raundin e 4 shikues të nderuar. Një default play prej BN-s këtu, apo jo një kërcim nga Rigoni në mid për ndonjë info, tashmë besoj e kanë info për këtë full buy të ekipës Eternal Fire. Voxic në tentim për ndonjë kill këtu në mid, por që nuk është asnjë lojtar i BN-s që po bën ndoshta pik në mid. Në anën tjetër, një reset around. Me shojmë match pauzë, nuk patëm ndonjë info, vazhdon ai problem në kompjuterin e Sinopsit. Ishte një lag aty. Kthehemi shumë shpejt.
Shikues të ndëruar, rëni me neve. Game refresh, Yeah, that refresh could coming be. in, a new addition to the Sprout team as they've had to reshuffle some of the roster and some of the And lineup. they had a great start with him jumping in right away. They found some success in some of the qualifiers to get them to event, to get them back on sort of a relevant page. There he is on screen right now. And obviously fours as well. I'm a big fan of Jerry personally. Jerry's a wonderful player to follow and listen to. Fair enough. No, I mean, this is definitely a game that again, best of ones. That's a tough one to call. Inferno's a great best of one map. Give it that. It's kind of the decider eternally. So It's fun, man. Like you get all the conversation with the pros. Obviously, that conversation circling around best of fives that we had after the Pro League finals. BO3s the whole way through ESL Pro League, and now going into the RMRs, and you get a chat with the pros here, and they're all just like so stressed over BO1s. They're like, we hate this shit. So it's gonna be, I agree with what Maniac said. There's gonna be some curveballs this week. There's gonna be a few upsets, and obviously, you know, you can't get eliminated in best of ones, but there's certainly gonna be some crazy things going down this week, as there always are in the RMRs. The majors seem to bring out the upsets. yeah, I think that's absolutely fair. I mean, you can go back in history and see some of the teams that were beat by underdogs at the time. NIP getting knocked out by Vegas Squadron. That's as it going way were. back, baby. Yeah. Dude, it seems like just yesterday. When you're this old, it all blends together. But either way, I think that there's always one or two teams, especially now that everyone has to requalify. No one is sacred in this. No one is going to be saved. So Yeah, and it's obviously there's so much in the line. So a lot of these teams, like the teams we don't normally see in I guess the tier 1 circuit, we'll just call it, in the ESL circuit, within the Blast circuit as well. You know, teams like sometimes the Sprouts and the Fours, this is what they're preparing for. This is the big thing. They don't have like a Cologne and a Katowice always. They don't have the pro leagues to kind of. this is how you get to those. Yeah, exactly. They don't always have those in their schedule. So this major is kind of it's the prize at the end of the long road for those squads. Intense chatter going on. I like that hat. Do you? Yeah, nice and black. That's it. Just standard black, basic. Yeah. Keeping it real. Nothing like hats. Remember the hat rule? Poor Taco. Yeah, controversy back then as well. All those rules caused some issues initially. Nobody likes change, Matt. It's absolutely true. No one does. But change is the only constant, some would say, Jason. And I came up with that myself. Okay, so if we throw that on a picture of a mountain and make it an inspirational quote. Yeah, why not? You know, because it's definitely not been said 1,000 times. Yeah. When you're mountains in the U.S., I saw a good meme the other day. It was Mount Rushmore's view from Canada, and it was just the butts sticking out the other butts. side. That's not bad. It was nice. It was good. Yeah. I've never been to Mount Rushmore. Good. Don't go. I heard it's terrible. I have no idea. I heard Justin Trudeau's going to get added to it soon. Oh yeah, sure. That wouldn't surprise me. We'll just add him up there. Well, we'll get this one hopefully underway again shortly as we take a look back into it. Obviously, if it's an FPS or a lagging issue, they should be able to fix that pretty quickly. We know last week we got put through the ringer with some of the delays. They've gone through all the protocols. They've got all the You testing. got put out through of the way. ringer. I got That's to watch true. from my hotel room. Yeah, Chad This and is I a new twice. experience for me. I never really had those delays. Well, that's perfect. It's first thing in the morning, Jason. Nothing know. like waking you up this way. So it's going to be a second or two to fix this one up. They're going to have to dive in a little deeper. You can see them down there just checking hard drives and everything along those lines. So why not, if you're waking up this early in the morning to watch Counter-Strike, aspire to be a pro? And here's a tip from Rushley on how you can do that. Hey, attention, future pros. Future pros. Step. Hey Future Pros! I have a quick and easy B-side door smoke on Dust 2 for you, so listen up. To throw the smoke, position yourself next to this big stone beam. Crouch down and aim within the gap in the sky. Then stand and throw the smoke. Super easy, super effective, should help you get into B.
Tatsiki Pringles in the morning. Well, there you go. Are we back? Tzatziki Pringles in the morning. That's what I was thinking out of that break as well. I didn't even know Tatsiki Pringles existed. I didn't know either. I thought that was like I ate one and didn't even know what I was eating. And It's then very intense. Po rikthehemi, shpresoj që blend in the flavor of the cucumber appropriately as well. did you know that tzatziki ta is ken actually created reguluar deri më tani atë problem të Sinopsit. Po pra jemi live në raundin e 4, 3-0 për Bad News Eagles. Një lojë shumë e bukur nga ana e djemve. Will start us off. Vazhdojmë këtu me Voxic, me një pik aty në lang që arrin eliminimin e Senerit, por kundërpërgjigja me njerë nga Qaza, me këtë molotov të sakt aty. Flatro ka arrit të futet në left side nga ona e Imor, që nuk e ka fare info për Flatron dhe ky aksion besoj do t'jetë në favorin ton. Po ndëgjot aty edhe Imor nga Flatro. I vëmendshëm duket Imor, po e bën një pritje aty ende nga Longu apo A-House. Në anën tjetër, një ram boost, Xantares dhe lojtari Pez. Vazhdojmë me Rigonin. Tjetër loja agresive nga Boneja këto me Rigon që tani e ka info dhe bombën aty në top mid. Majer me kundërpërgjigje të shpejt në Rigonin. 3-3 situata. Majer aty në kërkim të Flatros por që eliminot shumë shpejt nga Flatro. 40 sekunda të mbetura. Vazhdon Pez në kërkim të Flatros por që kjo loj e bukur e Flatros ma të reqje të shpejt taktike. Me njerë në long që po afrot në Gencin, vjen edhe ky smok. E kanë tani më infon Boneja për Xantares dhe Pez që eliminot Sinopsin shumë shpejt këtu nga Xantares. 2 situata, ta shojmë këtë aksionato të rri Boneja, ta gjej eliminimin e 2 kundërshtarëve. GX dhe Flatro në tunnel. Vazhdon dysha jon dëgjon nga Xantares. Në pritje për ta është Pez me këtë one way smoke apo off angle nga sajti këtu. Flatro në entry position. Vazhdon Flatro me këtë kill të bukur. Xantares i vetëm kundër GX dhe Flatro. Vazhdon Gencion me këtë kartësim të bukur dhe eliminimi bukur nga Genci këtu. Në headshot me snipin e ti legendar Genci. GX çfarë raundi i fituar kë nga Flatro dhe GX. Ta shojmë edhe njëre këtë replay. Ishte situata 3-3. Me atë kill të shpejt të Flatros në top mid, pastaj eliminimi i Sinopsit që sjellë situatën 2-2 dhe Seneri në super form duket sot. Vazhdoj me raundin e 5 shikues të nderuar. Një kërkem aty nga Voxic, por ndonjë kill me scout apo ndonjë tag, por që nuk e arriti këtë Voxic. E shohim një default play me 3 lojtarë në top mid, apo pranë longut dhe 2 të tjerë në lower. Xantares dhe Majer. Shohim GX po afrohet në mid. Po fërti ishte Flatro në City, por që tani po tërhiqet prapa. Një 2 luftim të mes GX dhe Voxic, por që shpoton Turku Voxic nga Genci. Vjen edhe ky smok në drejtim të Citys nga Majer, por që peshojmë të qet janë ekipa Eternal Fire. Një smoke nga Pez në drejtim të shortit, është një one way. Kemi një split për në A-side, eliminim i shpejtu i Senerit në A-long në drejtim të Imor aty 5-4 situata, 40 sekonda. Xantares ka rritë të gjej këtë entry në Flatron në platforma aty të shortit. Majer një 2 luftime Sinopsi që arrin këtë kill Sinopsi. Vazhdo Voxic në kërkim të tretit, nuk arrin atë, eliminot edhe 5 nga Seneri në long. 4-2 situata, 4 tani Rigon në eliminim të Voxic. Xantares deri më tani në triple kill, i rrezikshëm është ky lojtar. Sinopsi me njëre me këtë push në kërkim për të Xantares 4 killa. Çfarë aksioni ky nga Xantares, një në situata Sener
Po vazhdon kërkimi për të dhe shpëto Boneja. Një klash i fituar tani nga Seneri dhe pika e 5 për Shqiponia tona. Super klash kjo nga Seneri e po të dhe ju se Xantares, një lejtar shumë i rrezikshëm, njëri prej riflerave më të mirë në botë, shikues të nderuar. 4 kila nga Xantares, por është Seneri aja i cili i kundër përgjigjet. Si shirim, qashirim, se vinjorum, Xantares, Kardesh, Kanka. Me njerë një tactical timeout por ekipën kundërshtare, Eternal Fire. It's not gone yet. We're going to get the first tactical timeout obviously called now to get them involved in this. E shojmë dominimin e Bones ndaj ekipës kundërshtare. Një lojë shumë e koordinuar nga djemt në asnjë round me ndonjë solo pick apo solo play nga ana e tyre. Vazhdojmë me roundin e 6. Change weapon këtu në T-spawn. Tani më peshojmë edhe Voxic i pozicionuar në suicide anën tjetër. Jax ka arritë futët shumë shpejt këtu në deep short, që po e bën pritjen në suicide apo top mid aty Jax. Anën tjetër ka arritë që të dalë në long ekipa kundërshtare Eternal Fire, ku po e presim një execute këtu por në A-side nga ana e tyre. Jax në pritje për ta, por që do tjetë rrezik ma sepse peshojmë një fejt të smokut këto dhe eliminot aty Genci nga Voxic. 5-4 situata, por Eternal Fire në pritje për ta është aty. Dhe Seneri me flatron, vazhdon kë execute, eliminim i pon nga Boneja, Rigon Neymar. Vazhdon ekipa kundërshtare në drejtim të Senerit, Seneri aty me një pik. Të rejdi shpejt i Xantares, 50 sekunda të mbetura, një molotov në ramp aty double kill i Rigon, flatron në Gandalf. Vazhdo Rigoni nuk ndalet. Rigon aty në triple kill Rigon. Rigon për pak sot arri dhe këtë kill Xantares, por është Sinoqa e cili e plotëson këtë kill tjetër dhe vjen pika e 6 e Bad News Eagles. Çfarë loja po shohim ne sot, shikues të nderuar nga Boneja. Çfarë dominimi ky. Edhe një replay, Xantares një me 2 situata, por Shasinqa Rigon një gëzim i madh për të. Vazhdojmë me njerë me roundin tjetër. Në roundin e 7 jemi. Një super nade aty nga Jax. Vazhdon ekipa kundërshtare në mid. Në anën tjetër flatrojon këto, por pak sot arrin një triple kill. Seneri me një 3, Jax me një kill, Xantares në Senerin. I vetëm për sëri Xantares. Rigon në ndjekja portal dhe vjen eliminimi. Pika 7 për Bad News Eagles. E pa besueshme, çfarë hype, çfarë loje nga djem. Aksionet të shpejta, killa të një pasnjëshëm, koordinimet të sakta. Kjo është Boneja. Kjo është ekipa jo, shikues të nderuar. Një hidhërim i madh aty në fytyrat e kundërstarëve po shihet. Më në fund ja qëllon aty Voxic në roundin e 8 me një tank nga Rigonit. Jax shumë mirë ma të pritje ka tani më infon. Të reshje prapa Gencit. Anën tjetër Seneri ka arri që të afrohet në A-House, ku në pritje për ta janë 3 lojtar. Imar, Voxic dhe Pez. Një push për Rigonin këtu. Majer, çfarë smoke i bukur. Është një fake aty, por që eliminot Rigoni i vëmendshëm Majer. Në anën tjetër edhe i marrë në kërkim të Senerit. Një huge damage. Wallbang i sa nga i marrë. Shpoton Seneri. Jax tani këtu në mid. Në kërkim për të është edhe Voxic. Në top mid. Shojmë, kemi një fade të smokut.
Në anën tjetër edhe Xantares që ka rrit të futet në short. Vazhdojnë këto smokat e executed por në A site. Xantares dhe bashkëtari ti Pez. Tjene më tani përshojmë strategjinë e Eternal Fire me dyshën Xantares dhe Pez në çdo round së bashku. Kurse treshja tjetër në top mid. Vazhdon kjo execute por në A-side nga shorti. Flatro me një eliminim të bukur dhe Voxic. GX në ti porta se njerë dhe Sinoci me nga një kill. I vetëm është Paz. Vazhdon me këtë kill në Flatron. Në kërkim për të janë djemë. GX aty. 8-0 për bënen. Ma shumë të zgjonë edhe fjallët e Flatros. Nuk duhet të ndalen djemt me këtë hype. Një depresion i thellë këto për kundërshtarët tanë. Qfar loje ga djemt, sidomos në këtë round shikus të ndëruar, se cilin nga ta me nga një kill. Po shiet qartë se Boneja ka rrit ta zgjej vetën edhe më mirë se në herën e kaluar, sidomos në këtë map që është DAS 2. 8-0, vazhdojmë me njerë me roundin e 9. Një half buy nga ekipa kundërshtare me ca pistoleta këto që janë drejtuar por në B-tunnel, ku peshojmë Boneja tashmë me një koordinim krejtësisht të ndryshe, me dy litarë me dy të tjerë në B-side dhe se njeri vetëm në A-side aty. Vazhdojnë Eternal Fire në drejtim të midit, ku në pritje për ta është Genci dhe Rigoni këtu. E ka një kontakt aty Rigoni në mid. Eliminimi shpejt i Gencit në Xantares. Eliminot star player i Eternal Fire. Vazhdojnë në drejtim të shortit aty. Ekipa e turqve me vetëm 3 lojtar pas këti eliminimi tjetër të Rigonit. Se nere në City me canej dash një retake round. Po e bën një loj për një retake këto po në ja vazhdon Flatro. Flatro këto me një kill në Pez. Në ndim për të vjen edhe Gjek dhe Sinopsi dhe pika e 9 për Bonen. Vjen pika 9 për Bad News Eagles. 15 kills right now for GXX after 9 rounds, so he is looking sharp. Qfar loje kjo nga djem. Mos të harroj me cek ishte një call i bukur nga Sinopsi. Me këtë koordinim, 2 litarë dhe mid, 2 litarë dhe B-side. Dhe e lanë të vetëm senerën aty në A-side. Që po priste shumë mirë. Me atë pozicion pastaj të reshjen e ti në City. Por një retake. Këto kërcimet të Rigonit në stilin Polacella. Sinopsi me një solo pick në Majer këto, por pak sa të arri këtë kill të bukur Sinopsi. Në loj shpi, tani më kundërshtari Majer. E kanë edhe infon për Voxic. Një përgatitje shumë e mirë nga Bad News Eagles. Po shien ndryshime të mëdha nga ekipa jonë shikues të nderuar. Vullneti i madh, puna e madhe nga djemt, po e tregon tani edhe rezultatin këtu live me neve 9-0. Ta shojmë këtë aksion të Xantares me Pez, vjen kjo ram boost, një mid shot i Gencit. Nice try prej Gencit, u mundua shumë shpejt ta gjej atë kill në Xantares, por ishte një ram boost shumë i shpejt nga ana e Eternal Fire. Përsëri me një repick këto GX. Po vazhdon kërkimin për lojtarët kundërshtar. Është Peza i cili po bën fake në short dhe vazhdon ekipa Eternal Fire në mid. Në pritje për ta Rigoni, e ka tani më info, një super flash për ta. Vetëm një kill për Rigonin, Xantares në trade, Sinopsi në trade i tjetër. Pez për Sinopsin, Pez në double kill tani më edhe në Flatron. 3 me 2 situata për Eternal Fire. Nuk kishin më flesha
Bad News Eagles por flatrën këtu të vazhdoj eliminimin tjetër. Seneri në kërkim të Voxic, arri këta qaza jon. 2-2 situata, lojtari 5 dhe Majer në pritje për të dhe shënën qaza për 3 aty, GX për të dhe pika 10. Pika 10 për Bad News Eagles. Është ekipa më e fort në botë. Po kush janë këta more? Bad News Eagles, qfar raundi ky? Qfar I teki nga Seneri dhe Genci? Double lady sack. Apo hedhja zhylit e qazës. Mos harroj me cek. Kur të le koterin Seneri, me njerë kina me shu edhe lojra olimpike, por hedhjet gjylit. Nuk është normal qaza jon, përveç kilave të ti, I sakt është edhe më nejda. Seneri jon, edhe njerë ky replay në drejtim të Majer. Eliminot aty nga 5 qaza, por që nuk mungon edhe treti. Seneri jon aty. Bravo lojon. Mosunal ekipa më e forta në bot. Bad News Eagles. Eliminimi shpejt në sinopsin këtu nga Voxic. Më në fund ja qëllon Turku joni dashur Voxic. Si me lujt Pikado me bocin agim aty. 10 herë provon, një herë ja qëllon. Tërheqje prapa nga longu për Eternal Fire. Very far out of position, but you imagine Juan Flatro is going to be activated at some point to clear out long because Ta shojmë Majer riktheti vetëm për një fake këtu, ku në pritje për të janë 3 lojtarët e BO1. Vazhdon Flatro në kërkim për të. Një pik I Flatrës për që eliminohet tani nga Majer. Vazhdon Majer në kërkim për lojtarin tjetër. E arrin edhe atë kjela, po jo është Gzantares më falni për në B-side që eliminohet Rigoni dhe po futet ekipa kundërshtare këtu në B-side. 4-2 situata, ju duhet një save BO1, sepse është e vështirë që të kemi një retake. Vazhdon Voxic me killin e 2 tani në Senerin dhe I vetëm GX por një tentim save këtu në top mid Genci. So Eternal Fire is going to have a chance to stack 2 in a row, and then all of a sudden you can claw this back to a 10-5, which seemed silly to think about just a round or 2 back. Kalojnë edhe sekondat e C4 dhe vjen pika e par nga ekipa kundërshtare. Nice try prej djemve. Ndoshta e filluam një round jo të mirë me këtë eliminim të sinopsin nga Voxic. Pastaj Majer ja arriti qëllimit me atë fake në A-long. E pom se si I tërhoqi 3 nga djemt. Por që nice try për sëri Voxic. Shtrëngot aty Voxic në pritje për të GX dhe 4-4 situata me njerë një trade I bukur dhe I menqur. Ky play nga Genci jon që e barazën situatën në këtë round 4-4. Vazhdon Genci aty në afërsi të midit, në anën tjetër sinopsi në B-side. Në A-side është Flatro dhe në A-long Seneri. E shojmë 3 nga lojtarët e Eternal Fire. Po afron këto në mid është një failed smoke nga Gzantares. GX në kërkim për ta, apo në pritje për ta. Vazhdojnë fleshat në drejtim të midit aty, por që nuk ka full vision Genci. Anën tjetër, kemi një execute për në B-side. Vazhdojmë aksionin, një execute për në B-side.
Sinops dhe Gjex në pritje për kundërshtarë, çfarë flick shoti nga Genci. Gjex aty në double kill. Majer dhe Sinops i vetëm është Genci në B-side. Vjen edhe ndihma e Senerit dhe Flatrës për ta. Flatro me atë pik. Të shpejt Seneri posti dhe 11 me 1. 11 me 1 për Bënen. Loj fantastike nga Genci jon apo sniperisti jon i dashur. Triple kill i sakt nga Genci në 4 round. Çfarë flick shoti. Mos harrojmë edhe Flatro me atë eliminim në mid që e shpëtoi edhe Senerin. Pastaj trade Senerin dhe pika 11. Super form ekipa jo shikues të ndëruar. Në super form Bëneja. Vazhdon loja kundërshtarëve në drejtim të longut. Kemi 4 lojtarë të Eternal Fire. Me një loj krejtësisht ndryshe në këtë round. E arrin këto Foxik që të futët në pit. Në anën tjetër e ka nefon për Kencin aty Imor dhe Majer që arrin edhe eliminimin për të 5-4 situata për ekipën kundërshtare. E shojmë po vinë edhe koordinime to apo setupi nga Sitia. Prej Bënes. Anën tjetër Sinopsi ka arrit të futet në mid. Ku lark play tashmë është Xantares që po drejtohet në B-side dhe ka infon për bashkëtarët e tij. Peshojmë edhe tërheqjen prapa të tyre. Xantares po e jep këtë info. Tërheqje prapa Eternal Fire. Nga Longo dhe vjen eliminimi tjetër në Rigonin. Nuk patëm fare info, ta shojmë Sinopsi. A do të arri do një eliminim këtu. Vazhdo Sinopsi në Majer. Në pritje për ta janë 5 dhe Imar. Sinopsi këtu me double kill. Imar në trade për ta. 3 me 2 situata për Eternal Fire. Vazhdojnë në ndjekje për kundërshtarët të Flatro në tunnel. Së bashku me të është edhe Seneri në anën tjetër edhe Voxik në e-side. Kemi një situatë 2 me 2 këtu. Xantares në low HP. Super Molotovi Flatro. Seneri aty nuk arrin do një eliminim. Vjen pika e dytë e kundërshtarëve. Vjen edhe pika e dytë e Eternal Fire. That's great swing from Eternal Fire to find those kills. They had to get him quickly. It's not going to be any kind of a happy situation. Ta shojmë edhe njërë replay këtu. Imor që realizoj double kill në drejtim të Senerit dhe Flatros. Nice try prej djemve, u munduan shumë mirë, por që unlucky në këtë round. Voxik në pritje për ta dhe tashme po e jep edhe infon dhe ka këtë kill në Sinopsin. Duhet ta mendojnë këtë punë shumë mirë ekipa jonë Bëneja që mos bëj pik pa ndonjë smoke në mid, sepse nuk po ndalet aty Voxik nga suicide position. 4 lojtarë të ekipës nga Turqia në long, sikur që edhe në roundin e kaluar. Po e gjenë kontrolën, por që dështë do t'jetë një... po jo, më falni, nuk po këthejnë brapa Xantares dhe Majer këtu në kërkim të djemve. Vazhdon Xantares me një pik në Rigonin që arrin atë kill. Nga i sajtë është Flatro që shumë bukur e eliminon kundërshtarin Xantares. Treshja tjetër e Eternal Fire vetë se po futën këtu në B-side ku në pritje për ta është Seneri me vetëm 15 HP. I morë nuk ndolë dhe eliminot Seneri këtu. Eliminot edhe Kencin nga Majer. Flatro me një trade. Një me 3 situata për Flatro, një duhet një save për roundin tjetër. Ta bëj drop këtë AVP në drejtim të Kencit Flatro. Si do që tjetë, është një rezultat shumë i mirë për Bad News Eagles dhe më tani 11 me 3 që t'jenë edhe më të sigurt
No guarantee they would have won that round anyway. Edhe në këtë round, në vazhdim, do të ishte shumë mirë prej BNS ta fitojnë edhe pikën e fundit. Nuk po ndalit Voxic, që nga fillimi në T-side, në çdo round Voxic është me atë pikë në suicide. Yeah, but to only have 3 rounds total off the back of something like that, that's got to be frustrating. You don't get those picks. One of them he was immediately countered, to be fair. Pra jemi në roundin e fundit, pra në thajme shikues të ndëruar. You're right. The opening pick is the opening pick. You want to convert those mathematically. GXX still leads overall 19. Do të ishte shumë mirë që ta fitojmë edhe këtë round. Të jemi më të sigurt. Astounding. Yeah, he was able to rack up a lot of kills. The bad news, Eternal Fire was attacking the A bomb site quite a bit to start this half, and most of the success they found Shohim edhe trajnerin e bomb site as well. And I mean, that just goes to show you they are going away from the hot hand. ekipës Eternal Fire. Success over at B, they've been able to pull some rotations out of the bomb site. Vazhdojmë me roundin e fundit pranë halftime-it, shikues të nderuar. Me 4 lojtarë të Eternal Fire tani në B. Tunnel këtu që vjen ky push i shpejt i ri, Ghost Synops dhe 2-2 situata, flatrojon me double kill. Double kill ishte edhe nga Synopsi, një aksion shumë i shpejt. Ju kërkoj falje, nuk arrita as veta për cjellit deri në fund. Çfarë kolli ishte ky nga Synopsi? Shpoto këtu bëneja edhe pse ishim shumë të dobët ekonomik. Zaltares kundër GX dhe flatras aty dhe pika 12 e bënes. Çfarë kolli bukur ma të push të shpejta Synopsit Senerit, pastaj flatro në B-tunnel dhe Rigonit i cili e gjeti vdekjen shumë më herët, por nuk munguan edhe trejtat e Synopsit dhe flatros. Kemi një pauzë të shkurtër, kthehemi shumë shpejt shikues të ndëruar, rrini me neve, do të kemi edhe një prezantim të giveaway-ave që do t'jepen, janë majicat apo ndresat e Bad News Eagles nga Otto Luxury, e keni në chat aty Instagramin Otto Luxury, vazhdoni follow faqes së shoku ton Gjonit në Instagram që të hyni në garë për 4 ndresa apo jersey të Bad News Eagles. Rikthehemi shumë shpejt.
see how pleased the Bad News Eagles were with that result and performance, but it's not done yet. They've got to close this. 4 rounds to go for them to do so. I pom On the T side right now. edhe gëzimet e djemve më herët në raundet që lam pas. Vazhdojmë në top mid këtu Bad News Eagles me Senerin dhe Rigonin që po drejtohen në catwalk apo për ndonjë short execute. Së bashku me tashtë dhe Sinopsi Majer në pritje për ta në A-side këtu Xantares në Rigon Voxic në flatron Sener GX aty me nga një trejt të shpejt Xantares në GX Seneri në Xantares pas këtu i vetëm është Seneri kundër i marrë dhe lojtarit 54 një më infon edhe qaza për dyshën e Eternal Fire. Vazhdon aty i marrë dhe 5 në kërkim të Senerit. Rëzik kë aksion dhe eliminot Seneri vjen pika e par pas halftime këtu nga Eternal Fire. Fitot edhe pistol round nga ekipa kundërshtare. Nice try prej Senerit, u mundua shumë mirë ta gjej me ndonjë one tap nga një kill qaza jon, por që i pa fat. Nice try prej Senerit. Vazhdojmë roundin tjetër. Një triple pick aty në mid nga Eternal Fire, por që shumë shpejt po në gjitën, por në B-side. Ekipa kundërshtare në anën tjetër, djemt në full eco. Janë tunnel. Peshojmë lojtë qetë këto. E ka Team Fox Xantares për flatron dhe një miss shot aty prej Voxic në drejtim të flatros. Peshojmë e kemi vetëm një flash të Sinopsit. Ku në pritje për djemt është lojtari Majer. Vazhdojnë të mbledhen këtu përneja një flash në drejtim të Majer. Në deep platform është Majer Voxic me një kill, Voxic në double kill, Voxic në triple kill, 5 aty në eliminim të Sinopsit dhe eliminot edhe flatro pika e 5 për Eternal Fire. Vjen pika 5 apo roundi i dytë pas halftime-it nga ekipa kundërshtare. Të shohim në full buy janë djemt apo mundën ta gjejnë rikthimin me njerë këtu me pikën e tëre të 13 apo jo. Loja agresive nga Xantares Voxic. Në anë tjetër GX ka rritë që të eliminoj Majer aty në entry kill. Një entry bukur nga Geci, 4 lojtar të pënes pra longot. Në lark position është flatro. Që gjindet pran tunnel position në T-spawn flatro. Kurse 4 shajon ka rritë që ta gjej kontrolën e longut. Sly saving snake, though. You gotta get the alliteration. I don't know, chat. What do you got? Anything? Didn't think so. Seneri po e bën pritjen e throjit të fleshave aty, por që ndryshon mendja Seneri dhe vazhdojnë së bashku me Sinopsin këtu. 4 shja bënez në pritje për ndonjë pik në drejtim të i-sajtit. Një smoke i bënez këtu vazhdan Xantares. Ka rrita që killin në Kecin, 30 sekundat të mbetura. I mor aty në killin tjetër në Senerin. 4-3 situata për Eternal Fire. Tërheqje prapa i mor, po mendoj se nuk gjinden më shumë lojtar aty në long apo jo. Flatro me super pik në med, eliminot 5 nga flatro. 3-3 situata. Një smoke i flatros, por që është wild smoke. Nuk është për City. Ky smoke i flatros dhe eliminot aty edhe Sinopsi me Rigonin. 5 sekundat të mbetura, nuk ka mbet asgjë në këtë round. Tërheqje prapa e flatros, pika e 6 e Eternal Fire.
Nice try edhe prej Flatros. Eliminimi bukur në drejtim të 5, por që arritën edhe këtë pik me ato 2 luftime të sakta. Ekipa kundërshtare Eternal Fire në drejtim të longut, që pas Gencit arritën edhe eliminimin tjetër të Senerit. Vazhdon këto Jax me një scout pik në suicide, por që nuk arrin të një tag. Seneri në pritje për një pik në long në anën tjetër. Ti mor Voxic. Seneri përsëri me një tentim edhe pse ishte full smoke për të. Arrit Flatrot që të dalë në mid. Ku afër ti, po gjendet edhe Xantares në CT position. Ta shohim 5 lojtar të BO1 që po afron në mid, kurse i vetëm Seneri këtu në short po kërkon ndonjë info, por që eliminohet nga Xantares. Seneri me atë një pik aty nga Genci, eliminim tjetër nga Xantares, një nade tjetër i saktu nga kundërshtari jon. Voxic në ndim për të. Po kërkon edhe killa tjerë Xantares, por që peshojmë edhe tërheqjen prapa të djemve. Në short janë BO1-ja. Vetëm Flatron në 2 HP që po tërhiqet prapa për save të Kalashit. Vazhdon një eliminim tjetër këtu nga Sinopsi në Xantares. Nuk ndalet si që ajo në kërkim për killin tjetër. Një trade aty nga Voxic. I vetëm tani Rigo në short. Vazhdon Rigo këtu me një one tap të sakt në drejtim të Voxic. 3-2 situata, por që eliminot Rigoni, në anën tjetër një rotate aty i Flatros. Tëre që e mention nga Flatro. Por në A-House tani. Dhe erdhi pika e 2, më falni pika e 7 e Eternal Fire. Ta shojmë edhe njërë këtë replay me këto one tape-at të bukura nga Sinopsi dhe Rigoni, për që nuk arritëm deri në fund ta gjejmë vetën. 12-7. Ka ende aksione që përna presin këtu. Është herët një nade Xantares në drejtim të Senerit aty, që hoqi 30 HP nga lojtari jon Qaza. Një execute për në B-side, por që Majer vazhdon me këtë eliminim në drejtim të Senerit. 5-4 situata aty për Eternal Fire. Rigo Sinops Jax. Sinopsi ka rrit këtë eliminim në Xantares. 5 aty me Majer dhe eliminohet ekipa jon. Vjen pika e 8 për Eternal Fire. Një tentimi bukur nga djemt me këtë execute për në B-side, por që ishin të pafat në këtë round. E peshojmë eliminimet të një pas njëshme dhe gëzimin e kundërshtarve. Vazhdojmë raundin tjetër. Jax me një tentim për ndonjë kill në anën tjetër. Sinopsi ka rrit ta eliminoj Xantares. Eliminim shumë i sakti Sinopsit në Xantares, që mundua të bëj një loj agresiv aty në lower. I mor këto Flatro dhe Jax me nga një headshot. 4-2 situata për Bad News Eagles. Apo ndodh ky round të jetë pika jon apo jo? Sinopsi shumë bukur me këtë lojnë, por në B-side një miss shot i Sinopsit, por që paktën e ka këtë kontrol të B-side-it dhe po e thërret ekipën. Në anën tjetër BO1-ja ka vendos të qëndroj në A-side aty. E ka tani më 5 infon për Sinopsin. Eliminot Sinopsin nga 5. Majer me këtë rotate aty në long, që eliminot edhe Genci. Është një tag në drejtim të lojtarit
Majer, 2-2 situata, montohet edhe bomba, një miss shot I flatrës aty, vazhdo Seneri vetëm kundër 2 lojtarëve të Eternal Fire. Seneri aty me një kill, qaza jo ne ka info për lojtarin 5, Seneri për pak sotë, kemi edhe një këllash tjetër nga Seneri jon, nice try, pika e 9 për Eternal Fire. Nuk patën kohë të mjaftueshme ekipa jon shikues të ndruar që të bëjnë ndonjë change weapon aty ndërmjet Gencit dhe Flatros, sepse pam Genci Flatro me atë AVP ishte në rrezik nga CT position. Një gëzim I madh për Eternal Fire. Në anën tjetër, Bonaja të shpërqendruar paksa, por që në këtë round shpresojmë të rikthehen në full focus dhe të vazhdojnë të luajnë me zemër deri në fund. Fillon edhe raundi tjetër, Gjek që to me një tentim për ndonjë kill në mid. Kemi edhe C4-shin Gencin aty në T-spawn. Pra lojtarët të Bones në top mid, kurse dy të tjerë në lower që kemi Flatron dhe Senerin. Është një default round nga ekipa jon. Vazhdojmë me Rigonin këto, një liquid flash. Dhe një liquid smoke nga Sinopsi për Rigonin. Që ka mbetur I vetëm Rigoni aty. Është afruar vetëm sa për info në drejtim të shortit të Rigon. Ribashkohet 3 shots Sinops, GX dhe Rigon. Një flash për Cinqen ka arrit të futet Sinopsi me Rigonin së bashku në mid. Në pritje për tasht Gzantares. Vazhdon kë execute për në mid to be aty. Në pritje për tasht 5, një flash I qelluar për Sinopsi dhe Rigonin nga Majer. Majer në deep platform që ka arrit të bëj një huge damage edhe në Flatron. Vjen të reqja për apa e bënes. Duket një save, po është një save nga djemt, është një save. Qfar flesha nga kundërshtari Majer aty, që ja mundësoj edhe bashkëlitarit të ti 5, ta gjejat, double kill të shpejt. Nga double door si B-sided, në drejtim të Rigonit dhe Sinopsit. Po afrojme edhe në fund të këti raundi. Përfundon edhe kjo round pika e 10 për Eternal Fire. Deri me tani janë 7 pik të fituara radhazin nga ekipa kundërshtare Eternal Fire. Dhe shojmë janë të drejtuar për në lëng, 2 nga lojtarët e Bones. Afër tyre është edhe Seneri, Flatro Rigon. Të shojmë a do të kemi ndonjë entry nga Flatro dhe Rigoni, eliminimi shpejt nga Voxic në Flatron. Voxic në double kill edhe në Rigonin. 5-3 situata, Majer në afërsi të djemve këtu në mid. Eliminohet edhe Sinopsi nga Majer. GX për ndonjë tentim, por që nuk arriti atë Genci. 5-2 situata, Sener GX të vetëm në këtë round. Voxic në ndjekje të tyre dhe triple kill I Voxic deri më tani. Genci me këtë change weapon nga ana e ti. Eliminohet edhe Genci nga I morë dhe pika 11 prej Eternal Fire. Nice try prej djemve. Tentuan shumë mirë të hapin longun aty, por që të pa fat, sepse e pam Voxic ishte në timing të duhur. Peshojmë edhe njëre këtë replay të Voxic që ja mundësoj kundërshtarit ton të eliminoj Rigon dhe Flatron aty, pastaj Seneri në short dhe pika e 11 për ta. Gzantares me një loj shumë agresive në mid. E shojmë në short është Gzantares. Në anën tjetër double setup
I 5 dhe lojtarit Meyer. Vazhdon kjo ekzekuti shpejt I bënes në drejtim të B-site-it. Në low HP Arseneri, Meyer përsëri në deep plat. 5 me në eliminim të shpejt në Arsenerin. Vazhdon Voxic, Meyer në anën tjetër. Në sinopsim, 5 në rigoni vetëm Genci këtu. Eliminota dhe Genci dhe barazot gjithçka rikthehet ekipa kundërshtare Eternal Fire. 12 me 12. Weak hits into the B bomb site, whether it's, remember, from the split as well, where the B portion of it never got involved in the action. This one is just, I mean, it's they're coming. 12 me 12. Ju duhet një qetësi djemve. Ta marrin veten, por që nuk e kanë vendosur bëjnë një time out këtu. Përsëri një setup aty në mid, tani me Xantares që ja mundsoi futjen e shpejtë të tij në lower. Ku në pritje për të sinopsin anën tjetër kemi arrit që të futemi në long me 4 shënton, Flatro, Rigon, Sinops dhe Sener. Më falni është Genci afër tyre. Peshojmë në lark, kemi sinopsin këtu që eliminot shumë shpejt nga Xantares. Rigon në trade këtu në long për Imar. 4 me 4 situata. Eliminot shumë bukur Xantares tani më nga Genci në top mid. Vazhdojnë djemt aty në long. Do të kemi ndoshta një execute për në long. Ta shojmë deri në fund. Kemi kohë shumë këtu që të bëjmë ndonjë play tjetër përveç se longut. Vazhdojnë djemt me kërcime këtu. Dhe kërkim për ndonjë info në drejtim të kundërshtarëve. Sener, Flatro dhe Rigon. Një smoke në drejtim të Cities. Nuk ndalet këtu Boneja e kanë tani më dhe info për lojtarin Meyer. 4 me 3 situata, eliminimi shpejti Meyer në Senerin. Të re lojtarët e Eternal Fire gjindin aty në short. Nuk lejohet edhe plantimi I bombës për Flatron. Rrezik I madh ky për neve shikues të nderuar. Një molotov aty në drejtim të Flatros. Voxic në eliminim për të Meyer me këtë molotov në Flatron. I vetëm është Gjex. Miss shot I Gencit këtu në drejtim të Cities. Vazhdojnë molotovat. Miss shot tjetër I Gencit dhe pika e 13 për Eternal Fire. Pika e 13 për Eternal Fire. Ishin të koordinuar shumë bukur aty. Ekipa kundërshtare në short. E shojmë edhe nërë këtë replay pas eliminimit të Senerit. Nuk ndalen me throw të molotovave por në A-site Eternal Fire. And how the roles have reversed. Yeah, I would say it was the best of times and the worst of times, Jason. Ooh, a little Dickens in there, huh? Wisdom. Janë të shqetësuar ekipa jo paksa. E shojmë kemi një tactical timeout. Pas ti tactical e shpresojmë ta gjej vetën dhe të rikthehemi sepse Eternal Fire nuk po e lejon asnjë round ta gjej Boneja. Përsëri një full buy nga ekipa jonë me një ovo po të Gencit dhe 4 EK-a. Flatro në drejtim të lower ku po vjen edhe kë apo kjo loj më falni agresive Xantares. Rigon këto me një kërcim me Senerin por që blokon aty Rigon dhe Sener. Të reqje propa atyre. Kanë gecur pranë longut këtu Boneja në anën tjetër triple setup në A-site nga kundërshtarët kurse dy lojtarët të tjerë gjenden në B-site me Paz dhe Meyer. Yeah, keep an eye on the utility for Bad News Eagles though. They only have one smoke, so you can't have a clean execute on a mid to B split. You only have the one smoke. Vazhdon Boneja. Tani më në drejtim të midit. E gjithë ekipa gjendet në afërsi të double doors aty. I vetëm është Flatro në short, e ka vetëm një nade Flatro që e bëri throw at nade. Është ta për një fake. Po e shojmë, nuk ka ndonjë info këtu.
Genci apo ekipa kundërshtare e Eternal Fire. Tërheqje prapa e tyre kam vendos tani më djemë që të bëjnë një execute për në B-side. Peshojmë edhe këtë push të rrezikshëm të IMR që ka rritë të futet në top 5 dhe tani më ekipa kundërshtare e ka këtë info full për ekipën tonë. Një eliminimi IMR dhe Silopsi dhe Rigosën e në 5 majer. 4-3 situata këtu për pënejnë. Një kontrol apo full kontrol i pësajtit nga bëneja eliminot në anën tjetër. GX double kill i mor deri më tani. Xantares po afron shumë shpejt në double doors dhe bis. Në pritje për të është flatro me Rigonin dhe po ashtu Senerin. Xantares këtu në flatro për që shpëton flatro nga Seneri. Rigon e i mor Voxic në flatron. 2 minut situata për bëne në pritje për të dhe 13. Pika pare bënes deri më tani në T-side. Shpresojmë që në këto raundet të fundit të rikëthet ekipa jo ta shojmë edhe njëre këtë replay. Se njëre Rigon të vëmenshëm. Pas eliminimit të Xantares, erdhe eliminimi tjetër në tunnel dhe eliminimi i fundit të Voxic në window. Vazhdojmë këtu, është pikërisht Voxic, ai që po bën pikë në med, por që ky round po tregon një lojë shumë të shpejt në Ilon nga Boneja. I mor ka rrit këtë eliminim në Rigon, 4 lojtar të Eternal Fire tani në pik për Rigonin, i pa fat Rigonin në këtë aksion. 5-4 situata për Eternal Fire, por që eliminot shumë shpejt edhe Xantares nga Genci. Vazhdojnë aty djemë në afërsi për në rem pësht. Flatro që eliminot nga i mor, trade i bukur i Senerit në i mor. 3-3 situata. Ta shojmë Majer këtu eliminot shumë shpejt nga Genci. 3-2 situata për bënen. Ju duhet ky round shikus të dëruar ekipa son. Ju duhet ky round. GX këtu nuk shpaton. Pez me një loj super agresive. Në në tjetër shpaton Senerin nga pez. Të reqe propa ti. 2 litar të Eternal Fire në short. Change weapon nga Voxic dhe pez. Vazhdon loja shpejt e tyre në kërkim të Snopsit. Në në tjetër përshojmë sinqe. Në rukëtim për në B-side këtu. I vetëm është Snopsi. Karlo jo një dashur. Vazhdojmë me ato magjia të tua të bukura. Ato killa tua të bukura Sinops. Sepse tani na duhet Sinopsi këtu në Voxic. Eliminot edhe pas dhe pika 14 për bënen. Pika 14 këtu për Bad News Eagles. Njëri këthim në raundit e fundit. Bëneja jo në dashur. Ta shojmë edhe njëre këtë replay të bukur. Ishte kjo eliminim në litarin Majer që soli atë aksion 3-2. Por që eliminimi tjetër i GX nga pas e soli situatën e 2-2. Pastaj eliminime të bukura nga Sinopsi dhe erdhi pika 14 për bënen. Fytyra të zberat e Eternal Fire nuk ka përfundu asgjë. 14-13. Nëse e fitojmë edhe këtë round, fitojt edhe pika parazimit, po ashtu nuk do të kenë do një ekonomi të madhe, ekipa kundërshtare dhe gjithë shka do t'jetë në avantajin tonë. Vazhdoj me Sinopsin tani me ovo po në duart e ti, ta shojmë Sinopsi këtu! Shka është kjo more? Change weapon aty për Eagle në tu, por që ndash Eagle, ndash rifler, ndash sniperist. Ky është Sinopsi. 5-4 situata. Vazhdoj me Seneri këtu gjek të Rigon, ku në afërsit e tyre qitet Majer, por që tani e ka një fond tjetë për ta. Një nejt në drejtim të Majer, të reshje ti prapa. Blokot Majer aty.
Në anën tjetër, vazhdon ekipa jon me 4 lojtarë në lower dhe Synopsin që gjendet I vetëm në short. 5-4 situata. Në car position të longo gjendet Voxic. Në long kemi Imor, Xantares dhe Majer në B-side. A do tjetë ky round për neve apo jo? A do tjetë bëneja deri në fund, si kurse që ishte edhe më herët, me atë loj shumë të mirë. E filluam shumë mirë, shikos të dëruar. Një execute për në A-side nga shorti këtu nga djem. Voxic në pritje për ta. 25 sekonda. Nuk kemi edhe shumë kokë. Xantares po afrot në City. Eliminim në Synopsis. Riko shumë bukën në Imor. Të rishët vëmendja Voxic këtu. Ka gecur Voxic. Change weapon për të. Favor për në Bad News Eagles tani. Se neri këtu eliminon nga Xantares. Majer në rigon, qfar po ndodh? Qfar po ndodh? GX në pritje për ta nga shorti. Flatro në anën tjetër. Në Gandalf position. Ta shojmë këtë aksion. Flatro jo në Xantares. 2-2 situata. Flatro jo në aty në double kill. Flatro! Kete pasa contigo! A mori me jo Flatro jon! Qfar ande apo aksioni nga Flatro? Pika e barazimit këtu për bënen! Pika e barazimit apo pika e 15 nga Bad News Eagles! Rikëthen aty shqiponi ato nga shikues të ndëruar! E pa besushme se qfar doli diri më tani në dasdysh! E pa besushme se qfar doli! Një loj shumë e bukur në fillim nga ona jonë, rikëthimi e Eternal Fire në 12-12. Tani në 15-13 për ekipën tonë. Nuk ka përfundu ende asgjë. Por kjo që ndodhi na ndihmon që të vazhdojmë, ta fitojmë edhe këtë round sepse peshojmë një ekonomi të dobët në Eternal Fire aty që Voxic ka rrinë eliminimin e Getsit. 5-4 situata për Eternal Fire. Në anën tjetër Rigon ka rritë të futet në pit. Çfarë po ndodh këtu? Majer po arrin të futet në top mid. Kjo gjë që ja mundëson ati. Edhe info në sakt për ekipën Eternal Fire. Në anën tjetër 4 shajon janë të pozicionuar në long këtu në afërsi të longut për që Xantares po del me këtë spray të shpejt dhe një trade I flatur shmatet. Majer rrezik I madh, nuk kemi info për Majer. Rigo shpëton për fakt, ta shohim këtë aksion. Rigo në ndjekje për në Majer. Eliminot flatur nga Voxic, eliminot edhe Rigoni. I vetëm Synopsis kundër 3 lojtarëve të Eternal Fire. 1-3 situata për sinqëm. Voxic në City position. Bez aty në afërsi të shortit. Ku në drejtim portasht edhe Majer. Ta shojmë ka 2 lojtarë këtu Synopsis. Eliminim tjetër për Majer. Synopsis këto nuk arrin edhe eliminimin tjetër. Pika 14 për Eternal Fire. Çka është kjo? Po dojnë me në dhona I farin frakti ekipa kundërshtare. Çka po dojnë me ndodh dhere në fund. Nuk po arrita kuptoj. Allah ki Genci aty me atë pik në mid. Ishte më I shpejt Voxic që e realizoj situatën në 5-4 pastaj Xantares me një pik shumë të shpejt nga City edhe pse ishte I blokuar nga smokat Xantares. Vazhdoj të bëj pik dhe ta zgjejat eliminim në lojtarin tonë Sënerin. Një trade nga Flatro Menejt. Nuk u realizua ai aksion deri në fund. Nice try prej Bones. Është raundi I fundit shikues të ndëruar. Është raundi I fundit. Një Galil për Sinqen, 3 AK dhe një Ovo për GX. 2 lojtarë në lorë nga Boneja, një taktik default. Është raundi I fundit që po luhet default nga ekipa jonë. Se njeri këtu me një kontakt nda lojtarit Majer. Vazhdon Rigoni vetëm në short.
Arrin që të futet në short pas fleshave të sinopsinanën tjetër Flatro. Pas smokët këtu në B-tunnel, po djegët edhe Flatro e ka infon 5 dhe Majer për të po afrot edhe Seneri për ditë të Flatros këtu. Vjen edhe kontakti i par. B-split 5 dhe rigon Flatro në 5. Flatro jo në double kill edhe në Majer. Vazhdo në ekipa ju GX si pozicionuar shumë bukur këtu në mid. Miss shot i Gitsit. Xantares të GX 3 me 3 situata. Voxik, Xantares i mor Flatro Sinops dhe Sener. Po afrot ekipa kundërshtare në kërkim të djemve. Seneri on me këtë pik. Seneri aty. Double kill i Johnson si vetë Voxik. Shumë gëzel se vinjorum. Qaqishim qitirim. Bad News Eagles fitoria e par kunder ekipës nga Turqia Eternal Fire. Përshëndetje speciale dhe të përcamërta për Turqt. Nice try për ekipën kundërshtare. Big win aty për Banin. Big win për ekipën të shikues të ndëruar. Është fitoria e parë që na mundson edhe rrugtimin për The Major. Kjo është bëneja. Kjo është Flatro jon që na shpëtoi ma triple kill, pastaj me double killin tjetër këtu në B-side. Seneri në përfundim të raundit. 16-14, Bad News Eagles. Po presim edhe pak tashmë edhe për info të sakta se kur do të ndeshemi me ekipin e radhës dhe me